jo vetëm palët, por të gjithë ne do të përfitojmë. Me një farë forme, të gjithë jemi palë, sepse palë janë njerëzimi dhe natyra, janë bashkëtesa dhe harmonia mes tyre. Një, dy. Zonja dhe zotrinj, mirë mbrëma, mirë se keni ardhur, jam e nderuar të jem sonte drejt për së drejti dhe pranë jush të gjithëve, nga një shtëpi e madhe ku jam 2 herë në javë, vi tek shumë shtëpi të vogla dhe është privilegj për mua që të jem sonte këtu. Të nderuar miq, të pranishëm, partner, familjar, të nderuar banor të së ardhmes, ose ndryshe residents of the future of the living. Mirë se erdhët në një ngjarje madhështore që e përfaqëson jo vetëm një hap të madh të rëndësishëm për gjithë ne, por i paraprin një marrëveshje për të cilës jo vetëm palët, por të gjithë ne do të përfitojmë. Në një farë forme, të gjithë jemi palë, sepse palë janë njerëzimi dhe natyra, janë bashkëtesa dhe harmonia mes tyre. Ëndrat për një botë ndryshe, ëndrat për një shtëpi ndryshe, për një jetesë ndryshe janë të kamotshme. Por ato janë dhe mbeten vetëm ëndra deri në momentin që dikush e ka forcën, vullnetin, guximin për ta bërë hapin përpara dhe për të realizuar atë për të gjithë ne. Ky është rasti me InstaBuilt. E vendosur për ta ndryshuar mënyrën se si e perceptojnë të banuarit, ata kanë ardhur me shtëpitë e bukura modulare, të lëvizshme, të përshtatshme, të sigurta, e mbi të gjitha me harmoni të plot me natyrën. Prandaj mirë se vini në një ngjarje që më tepër se një ngjarje është një moment tek i cili bashkojmë forcat për ta bërë të pamundurën një herësh të mundur. Mirë se vini dhe faleminderit shumë. Dear friends, partners, family, and all you who are present here, dear residents of the future or otherwise, residents of the future of the living, welcome to a great event that represents a great step for all of us and that precedes an agreement from which not only the parties, but all of us will benefit. In a way, we are all pairs, because humanity and nature, coexistence and harmony between them are pairs. Dreams of a different world, a different home, a different way of life are long-standing. But they are dreams only until the moment that someone has the will and the courage to take the step forward and to make it happen for all of us. This is the case with InstaBuilt. Determined to change the way we perceive the experience of the living, they have come up with the beautiful modular houses, mobile, convenient, safe, and above all, in complete harmony with the nature. Therefore, welcome to an event that, rather than an event, is a moment in which we join forces to make the impossible at once possible. Welcome, and thank you very much. Përpara se të ftoj për të mbajtur fjalën e rastit të parin personalitet, do doja ta prezantoja pak për ju në një mini biografi. Tom Meredith është një partner, po e them fillimisht në anglisht dhe pastaj në shqip. Tom Meredith is a partner in Brightside Capital Partners, and he is also CEO of MFI Capital, the Meredith family's private investment arm. Tom's career spans over 40 years and includes extensive experience in corporate finance, manufacturing, finance operations, and global financial markets. He served at as Dell's CFO, and prior to joining Dell, he held executive roles at Sun Microsystems and Amdal Capital. He also served as CFO of Motorola. His vision is to build sustainable communities worldwide. Tom Meredith është partner në Brightside Capital Partners dhe gjithashtu CEO I MFI Capital, krahu I investimeve private të familjes Meredith. Karriera e tij është mbi 40 vjeçare dhe përfshin përvojë të gjerë në financat e korporatave, prodhimtari, operacione financiare dhe tregjet financiare globale. Ai ka shërbyer si CFO I Dell dhe përpara se të bashkohej me Dellin, mbajti role ekzekutive në Sun Microsystems dhe Amdal Capital. Gjithashtu, shërbeu si CFO I Motorolës.
Vizioni I tij është të ndërtojë komunitete të qëndrueshme në mbar botën dhe unë kam kënaqësinë që ta ftoj në skenë zotin Tom. Welcome. Mirëmbrëma, Kosova. That's about the limitation of my Albanian. I have to tell you, it warms my heart, which needs to be warmed right at the moment, to be here this evening. My colleague Tom Patton and I could not be more pleased to be partnering with Mentor, his brother Beshnik, Diadon, and the rest of the team, many of whom are here. People in the United States have asked us, as well as Kosovars, why Kosovo? In the United States, many people say, where is Kosovo? I would tell you that I have traveled the globe over many decades. I have appreciated and learned a lot about many cultures, peoples, countries, continents. What makes magical Kosovo is this: you, the people. You are centrally located. You are multilingual in many cases, which is more than I can say about myself. I have hard enough time speaking English. You are highly educated. You have a skilled labor force. Your geography is central to Europe, Middle East, Africa. You are a hub. You have a labor force that is, in many cases, desperate to be employed because the unemployment rates is almost 47, 48%. But yet you have this skilled force. And so when Tom and I think about your country, we think about how easy it is to essentially provide jobs, create a hub of activity, an exciting promise of future, to create the best place to work in Kosovo, perhaps even beyond. And we feel that dream is one that we've shared with Mentor and Beshnik and Didan and our friend Versant with Rikura over many now months and for the last 2 years. And when I think about Albanians, as I said earlier today when being asked the question, why Kosovo? You have this diaspora of Albanians around the globe that have this networking effect that's almost beyond comprehension for such a small country to have such a big and outsized impact. And I told our friends that, geez, you know, the Jews have a book about how the Jews saved the world. The Irish have a book how the Irish saved the world. I'm waiting for, and if I don't see it soon, I think I'm going to write a book about how the Albanians saved the world. When we first met Mentor and Diadon in Austin, Texas, Tom and I instantly concluded, literally instantly being within about a 2-hour first meeting, that we needed to spend more time together because we shared the same imagination, the same dreams, the same vision for how an industry called construction needed to be transformed, how an industry that has essentially acted and behaved more or less the same for millennia needed to be changed, and that construction should be industrialized, just like every other aspect of our globe today in terms of industry sectors. Everything is being impacted by technology. So when we heard Mentor and Didan talk about their dream, about building sustainable homes, creating community through the future of living, through what you see around you, it became clear to us that we shared the same values. And then we grew to know them as friends. We all have been born into families of mother and father. Those are our family members, and then we have friends, the family we choose. Tom and I have chosen, and Mentor and his brother Beshnik have chosen us as family, and we are very proud of that. Why? Because you guys are hardworking,
you're smart, you're driven, you have this view that you can change the world, you're going to make a difference, and you're going to create, with hopefully our help and the help of many of our suppliers around the globe, the future of living. Thank you for allowing us to be here, and thank you for welcoming us with your warmth, your authenticity, and your good humor. Play is important, and you can play and work, and here's a really important thing to remember. Mother Earth is ours and our future generations. There is no plan B. We, here at InstaBuilt, intend to be a major actor in moving to a more sustainable world where economics and eco-friendly are compatible, not competitive. Thanks. Tani është koha e një video prezantimi të shkurtër, të cilin unë ju ftoj ta ndjekim dhe pastaj vazhdojmë me të tjera fjalë të bukura. Tani është koha për të ftuar në këtë podium një tjetër personalitet për një tjetër fjalë rasti. Mentor Plana, themelues dhe CEO I BP Home Investment dhe InstaBuilt, ka udhëhequr bizneset e tij që nga viti 1999 me fokus në pasuritë e paluajtshme dhe ndërtim, duke qenë shtytës I adaptimeve inovative të teknologjive të ndërtimit në këtë industri. Gjatë 22 viteve të fundit, shumica e bizneseve të tij janë rritur në mënyrë eksponenciale dhe ai investoi dhe ndërtoi projekte të shumta të pasurive të paluajtshme. Vizioni I tij është të ndërtojë komunitete të qëndrueshme në mbar botën. Mirëpresim me një duar trokitje zotin Mentor Plana. Përshëndetje të gjithëve, mirëmbrëma Prishtinë, mirëmbrëma Kosovë. Me të vërtetë ato që bëm për 20 vite në Kosovë, fatikisht ideja me InstaBuiltin është që ta prodhojmë krejt botën, e ta ndërtojmë krejt botën, fatikisht Evropën, Skandinavinë dhe Amerikën. Vizioni I kompanisë tonë është I bazuar në 3 fjalë: imagjinat, inovacion dhe inspirim. Fjala imagjinat është ëndër. Fatikisht kishëm ëndër, fillum në vitin 99 me një dyqan të vogël. Aty fillum me durin. Edhe Thank you. Ja. Ndërtuam lagje, ndërtuam komunitete, ndërtuam objekte mix, ndërsa me InstaBuiltin ideja është që ndërtojmë gjithë botën. Ndërtojmë në komunitete bio, eko edhe green. Faktikisht, pse Tomin, ose pse Tom Meredith, ideja është që me Tomin të ndërtojmë InstaBuilt faktikisht global. Kjo që ku jeni tani për momentin është InstaBuilt Europa, ose hobi për gjithë Evropën. Ndërsa ajo në Amerikë është, që ju e patë paraprakisht, është hobi për gjithë Amerikën e Veriut. Ideja është që të ndërtojmë komunitete, po dhe nikosisht të ndihmojmë planetin. Ta luftojmë karbonin, ndërsa ta themelojnë atë që është jetesë e shëndetshme, edhe njerë po them eko, bio, green. Pak fjalë, kush është Tom Meredith? Tom Meredith është njeri I cili me të vërtet ka bërë ndryshime në botë teknologjisë. Faktikisht
ka qenë CFO në Motorola, ka qenë CFO në Dell, ka qenë CFO në Sun Microsystem, tani partner në Brightstar Capital. Pse është sot Prishtinë? Është ideja ta ndryshojmë me të vërtet industrinë. Me të vërtet do të ndryshojmë ndërtimtarin. Faktikisht kalojmë prej ndërtimit në prodhim. Mirë po çka është ajo më e rëndësishme sot këtu? Edhe pse po flasim këtu, është se pe kalojmë ndërtimtarin në prodhimtari. Po edhe tjetra çështje, edhe tjetra edhe më e rëndësishme se kjo është. Faktikisht ta ndërtojmë botën nga Kosova. Kështu që ta ndihmojmë që njerëzit ndalin nëpër botë me produkte e shërbime e jo me çanta. Faktikisht mos ta lëshojnë Kosovën, po të punojmë nga Kosova nëpër botë. Kështu që edhe një herë, faleminderit Tom Meredith për besimin, faleminderit në gjithë bashkëpunëtorëve për këto 20 vite, cilët na përkrahen, cilët na faktikisht besuan, me gjitha komunitetet që ndërtuam, mirë po kjo që tani sot pe bojmë ose pe promovojmë është një martesë me partnerët tonë, këtë rast aleat për lirinë e Kosovës, po njëkohësisht aleat tonë për zhvillimin e Kosovës, edhe të ndërtojmë në gjithë botën. Ndërtojmë shpresë, ndërtojmë zhvillim ekonomik, ndërtojmë ndryshim për tri tonë, ndryshim për vendin tonë, ndryshim për të ardhmen tonë. Kështu që edhe një herë, faleminderit Tom Meredith, faleminderit Tom Patton, kisha dashur tonë në skenë me i ftu gjithë ju këtu që jeni prezent, mirë po është e pamundsme, skena është e vogël, mirë po i ftojmë ata që me të vërtet morën pjesë në këtë rrugtim. Është një pi partnerëve që po ta gjithë jetën, ai është Besi. Është njëkohësisht Tom Patton, tash momentalisht është drejtori ekzekutiv në InstaBuilt North America. Është Dieton Kica, i cili me të vërtet të drejt gjatë me neve. Është Ibrahimi, i cili është drejtor financiar i grupit. Po njëkohësisht mos me harru edhe atë kokën e krejt sistemit, fatikisht inxhinieriut, ajo është shpëtim plana. Këtë rast, gjithsesi, përmena në fillim, ajo është edhe Duri ai i cili na boni bashkë, Duri, hajde me nefe bashkë lutem. Me pak fjallën, këta dashur me falendru edhe Bersan Dishën nga kompania Rekura, e kontributin e tina. A i ka qenë në këtë rast hoxha ose prifti që jemi bo bashkë, që falenderit edhe mirë se vjen bimë. Që edhe njerë, falenderit gjithve, falenderit bashkëpunëtorëve që fatikisht e bon të mundshme edhe fabrikën InstaBuilt, por njëkohësisht edhe hapin e demo parkut, cili do t'jeti hapën për gjithë vitin 2022, i cili tash pas kësaj pas këtij fjalimi do ta vizitojmë. Po njëkohësisht edhe njëherë doshta gjithë mi falendru, po punëtorët InstaBuilt ose bashkëpunëtorët cilët me të vërtet punu me 3 ndërime edhe bon të pamundën, bo të mundën me temperatura minus edhe realizimet e bashkë. Falenderit gjithëve, falenderit bashkëpunëtorëve, falenderit Tom, falenderit Besi, falenderit Tom Patton, falenderit gjithëve. Edhe njëherë falenderit për besimin edhe për krojen gjithëve. Falenderit. Guy, man. Let's go there. Thank you. Tani është koha të shkojmë dhe të përjetojmë emocionet e bashkimit të forcave. Ju ftoj të gjithëve të spostohemi në Demo Park për të parë së bashku ceremoninë e nënshkrimit të marrëveshjes. Le të shkojmë bashkë.
Jam 10 vjeç. E vërtet, jam veç fëmijë. Për ju duhet ta dini që brezi im është e ardhmja. Shumë prej jush pyesni se si mund ta ndryshojmë botën dhe ta ruajmë planetin për gjeneratat e sotshme e të nesërme. Unë nuk mund ta parashikoj të ardhmen, por mund t'ju them që kam parë një copës brenda saj. Kam ndjerë, kam provuar dhe besoj që ardhmja jonë është e ndritur. Nëna tokë është shtëpia jonë dhe ne duhet të kujdesemi për të. Pothuajse çdo gjë që bëjmë duhet të jetë njësore ndaj natyrës. Mënyra se si do të jetojmë në të ardhmen do të jetë modulare. Mu sikur në lodra Lego, ku shtëpia dhe natyra rrinë së bashku në harmoni. Shtëpit InstaBuilt janë mënyra e jetesës. Dhe ky është ndryshimi që duhet ta bëjmë për të gjithë fëmijët, për ju dhe për mua. Bëuni pjesë së ardhmës, jeni krenar. Bëuni pjesë e jona, sepse kjo është e ardhmja e të jetuarit. Pas këtyre emocioneve kaq të bukura, është momenti historik për të ftuar tashmë dy partnerët e së ardhmes, zotin Tom Meredith dhe zotin Mentor Plana, për nënshkrimin e marrëveshjes së së ardhmes.
Duke uruar nga zemra një bashkëpunim të gjatë dhe sa më të frytshëm për InstaBuilt, për zotin Meredith, zotin Plana, ju ftoj të gjithëve tani të vizitojmë të shtëpi kaq të bukura, të ndërtuara me kaq shumë përkujdesje dhe teknologjinë më të fundit të zhvillimit. Futemi brenda të shumë ftohtë dhe shohim nga brenda shtëpitë modulare.